Përqindja e shumë e lartë, sepse shqiptarët në Greqi përbën një përqindje shumë të lartë shoqërisë greke. Normalisht, Grekia, kohët e fundit, pak më vitet e fundit, është bërë stre, ne mund ta themi kështu në thonjza, e shumë figurave të botës krimit nga shumë nga dy kryqëzimet të botës, nga Shqipëria, nga Turqia, nga Rumania, nga Bullgaria, Polonia, Rusia kryesisht, apo shtetet si Gjorgjia, të cilët zhvillojnë këtë tyre kriminale në Greqi, madje ka pasur një arrestim të bujshëm pak kohë më parë, ku një grup kriminal nga Turqia, që ishin vrasur me pagesë, ku janë në bashkëpunim me autoritetet turke, u arrestuan rreth 36 persona, të cilët i përfshin, ta themi, mafisë turke, pak si që u prononcuan në mediat greke. Kështu që edhe në këtë kontekst, shqiptarët janë shumë të cilët zhvillojnë aktivitet të paligjshëm në Greqi, po janë të identifikuar dhe skeduar nga autoritetet greke dhe janë në vëzhgim. Edhe në këtë rast, ndërmjet aplikacionit SkyCCC, pritet që ditëve të ketë edhe surpriza të tjera, duke patur parasysh që kanë qenë të shumë në numër bashkë shqiptarë që përdorin këtë aplikacion. Qartë. Çfarë mund të themi për festimet, zoti Guri? Edhe këtë vit ma do mendja që shqiptarët, si kudo në fakt në botë, kanë festuar edhe në Greqi, po më bëri përshtypje titujt më mirë them të medjave greke. Çfarë ndodhi ndryshe? Pse pati kaq shumë vëmendje kundrejt festës shqiptarëve në Athinën e jo vetëm të shqiptarëve, por edhe të shumë shtetasve të tjerë? E vërteta është kjo, sepse mediat në Greqi s'pari duhet të njohim që pasqyrimi i zhvillimit të djeshme për të festimit të festa 29 nëndorit këtë herë ka qenë patë ngjyrosin e tyre apo patë nuancën që gjithmonë e dim shumë se si thotë, por ka qenë thjesht një lajm i përcjell nga mediat si një rrjedh dhe një zhvillim normal i një shoqërie të shëndetshme demokratike. Pra, është nga të pakat hera që media tregon një profesionalizëm. Të njëjtë gjë e ka bër përpara të shkruajtur kurrija e pyetjes edhe policia greke, autoritetet policore greke. Duhet të thënë, duhet të jemi të sinqertë në këtë. Ditën e djeshme kur rinia shqiptare, brezi i dytë kryesisht që ne identifikojmë ata se brezi i dytë që janë lindur apo janë arsimuar në Greqi, ndërmjet aplikacionit TikTok, bën thirrje dhe u mblodhën disa qindra, mos themi mijëra, në sheshin Sintagma, duke festuar, duke prohuritur, duke dalë me flamuj, duke kërcyer me daulle. Por, policia ka qenë prezente, disa autobus të policis ka qenë aty, ka qenë nën vëzhgjimin e policis, dhe fatë mirësisht nuk ka pasur asë incident, asë provokim, dhe ka zhvilluar natyrshëm rrjesëm, edhe pse nuk ishte marrë leje për të festuar, por autoritetet greke gjykuan që mos kishte ndërhyrje dhe zotë që shkoj mrekullushëm.